Të gjithë përgjegjësit e ndërtimeve në Durrës, ku humbën jetën 10 persona si pasojë tërmetit të fuqishëm të 26 nëntorit, do qëndrojnë në burg. Në fakt në rastet konkret, dhe personave në letin duhet caktohet masa e sigurimit arrest në burg si masa më e përshtatshme për të siguruar nevojat e tij të procedimi penal. Pas 5 orësh seancë, gjyqtari Paulin Cera miratoi kërkesën e prokurorisë, duke lënë në burg Arbeni Sakun, Klajdi Lamen, Albrend Qetkën, Kutim Hasën, Ahmed Dodën, Rushdi Xhekën, Abdullah Osmanin, Dëfrim Celamin edhe Nevjana Isufin. Abdullah Osmanin, ndërtuesi Hotel Tropical, ju komunikua masa e sigurisë në ambientet e spitalit të Durrësit, pasi ndodhet i shtruar aty. Për para gjyqtarit, prokurorët paraqiten të gjitha provat e mbledhura në pallatet e shkatëruara, ku pati edhe humbje jete. Hetimet e nisura më njëherë pas lëkundjeve të 26 nëntorit, zbuluan se në pallatet dhe hotelet që nuk i bën ball dot tërmetit, ka patur shkelje të rënda. Përgjithësia shtrihet që nga zyrtarët e pushtetit vendor e deri tek inxhinierët apo teknikët në zbatimin e punimeve. Të arrestuarit akuzohen për shpërdorim detyre, falsifikim dokumentesh, vrasje me dashje e kryer në mënyrë indirekte dhe vrasje në rrethana cilësuese të një ose më shumë personave. Pas marrjes së vendimit, njëri prej familjarëve të arrestuarve i ka rënë të fikët. Në kërkim nga policia, ndërkohë janë Arben Qato, pronari Villës Palma, bashkëshortja e tij Dëshira Qato, shefe urbanistikës në Kavaj, Aldo Dakovelli, shefi sektorit në kadastrën e Durrësit, Artemis Malko, punonjës terreni në kadastr, Artur Çela, ish drejtori i Inuvit, Flamur Gjuzi, ish drejtori i Luiznit, Artur Terziu, pronari Barbarons, si dhe dy ndërtuesit e banesës së familjes Lala në Kënet. Të shtunën prokuroria e Durrësit lëshoi 17 urdhër arreste, nga të cilat ekzekutoi vetëm 9, pasi të tjerët vijojnë të jenë ende në kërkim. Organi akuzës bëri me dije se në hetim janë edhe shumë persona të tjerë që dyshohet se kanë abuzuar me cilësinë e ndërtimit të objekteve, duke sjellë përpasoj edhe shumë viktima.